Mirë do t'i rikthehemi diskutimeve përsa i përket protestës opozitës dhe përsa i përket situatës ekonomike dhe arsyet pse opozita po thërret protestë vetëm pak muaj në fakt larg zgjedhjeve vendore, kur do duhet ishte vetëm në fushat, duket se ka zgjedhur nga njëra anë protestoj, nga anë tjetër të fokusota në fushat për zgjedhjet vendore. Të ftuar në studio kam zotin Edmond Panariti, antari kryesisë partisë së Lirisë. Zoti Panariti, mirë mbroma. Mirë mbroma dhe faleminderit për ftesën. Zoti Panariti, ka pas diskutime në fakt që nga momenti kur u thirr ose kur përcaktua një datë për të protestuar. Nga njëra anë ka nga ato që thonë se Partia Lirisë dhe Partia Demokratike, por edhe partitë e tjera opozitare, po e përdorin këtë protest thjesht për të rritur frymën dhe për të vazhduar rrugtimin nga drejtzgjedhjet vendore. Nga ana tjetër, janë liderat e këtyre forcave të cilat e kanë cilësuar një moment të rëndësishëm nga ku do të nisë largimi i qeverisë Rama. Unë mendoj që protesta është në radhë parë një protestë qytetare për arsye sepse vendi ndodhet në një situatë shumë kritike, situatë të rënduar në të gjithë tregusit. Epitoma e gjithëve është zbrazja e vendit. Vendi po zbrazet, njerëzit po largohen në dëshpërim dhe unë nuk e kam menduar që kjo do të ndodhte me një shpejtësi të tillë, sado që ne kishim disa prognoza të bërë edhe nga agjenci prestigjioze që ishin organizata e Kombeve të Bashkuara, e cila e parashikonte një eksod të tillë zbrazit të vendit dhe mendonte që madje projeksionet e saj është që përpara përfundimit të këtij shekulli popullsia të rrudhë poshtë 800 mijëshit nga 2.8 milion, por nuk mendoja që kjo do të ecte me një ritëm të tillë. Pra bëhet fjalë për një hemoragji që tregon që njerëzit e kanë humbur shpresën, besimin që ky vend mund të garantojë një jetë dinjitoze, mund të garantojë të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve dhe po largohen me të gjitha mjetet. Për të thënë pasaj që në treguzit ekonomik të shëndetësor arsimor, Shqipëria padyshim nuk është në njërësit temi që është e fundit në Europë, por e ndidet edhe në vëndet e fundit në botë, me të njëtën nivel me vëndet e Afrikës Qëndrore, gjë që nuk e meriton, sepse është një vend evropian, është një vend me vokacion evropian, i projektuar tashmë dhe për të vëndarësuar në bashkimin evropian, por treguzit ekonomik, treguzit e zhvillimit, të ardhurat për frym për banor, nuk janë të një standardi evropian, dhe kjo është një përgjegjësi e madhe e qeverisjes së vendit, e cila sigurisht në përmjet një modeli tërsisht gabuar ekonomik, klientelist, bazuar në modelin koncesionar, i cili nuk merë parasysh që fitimet nga sipërmarrjet nuk i takojnë vetëm një grusht të njerëz, por duhet të rrezatojnë edhe në komunitet lokale, ka krijuar një polarizim të tejskajshëm dhe të jashtëzakonshëm të paparë ndonjëherë shoqërisë shqiptare. Pikërisht për këtë arsye dhe për të penguar që vendi të zbrazet, që vendi të shkretohet, duhet të bëjmë një apel qytetarëve. Qytetarët besoj edhe pa apelin ton, po roli opozitës ky është që të katalizojë një proces i cili ndodhet atje, protesta qytetare tashmë është e akumuluar dhe pret padyshim që të shpërthejë në një demonstrim, në protest për gjithë këto elementë që unë përmenda pak më përpara, që kanë çuar në degradimin dhe e kanë çuar Shqipërinë, do thoj edhe në një krizë ekzistenciale, sepse një vend pa banor, atëherë është një vend që vën në pikpyetje edhe ekzistencën e tij. Zoti Panariti, sa efekt kanë protestat të tilla në arritjen e synimeve, qofshin ato politike apo edhe këto synime që ju thatë? Në këto 9 vite ka protestuar shumë opozita, ka thirrur shumë protesta të tilla. Unë e dëgjoj shpesh. Dhe kjo pyetje sikur të bën të mendosh që nuk ia blen, sepse ka atë situatë, nuk ia blen, sepse po shikojmë protestë mbas protesta dhe përsëri arroganca qeveritare vazhdon e njëjtë. Pra, është e njëjtë, statu quoja ruhet e tjerë. Unë mendoj që si në çdo fenomen fizik ka një pikë vlimi, pra praktikisht pikë vlimi, i cili pastaj kalon e çon situatën në një gjendje tjetër. Dhe mendoj që pikërisht në këtë pikë vlimi ka arritur tashmë edhe situata në Shqipëri, e cila kërkon patjetër ndryshim. Pra nuk mundet pastaj sado që të këmbgulse të jetë arrogante, të jetë qeveria, të përballoj një nevojë për ndryshim, një nevojë për transformim, një nevojë për një rrugdalje, e cila patjetër do të vijë,
do të vi natyrisht në përmjet reagimit dhe protestës qytetare, natyrisht roli opozitës, ky është misioni i opozitës. Opozita nuk mund të jetë spektatore dhe të miratoj vetëm aktet tashmë të notarizuara të qeverisë, sepse është mbytur cikli. Praktikisht qeveria kontrollon pushtetin qendror, pushtetin lokal dhe të gjitha institucionet e vendit dhe nuk e profil opozitën, ju po qëse ju kujtohet që pardjeku patën parlament, tashmë retorika ka kaluar çdo kufi, pra ofendohen opozitarët haptas me një fjalor as pak të denjë, që ato janë personalitetet atje të zgjedhur nga populli, pra ata janë kundërshtar politik dhe jo njerëz që duhen fyer, duhen përçmuar, po e aty ka shkuar degradimi i situatës politike, pra shpërthirrje totale, e cila në një farë mënyrë është një arrogancë dhe autokraci e instaluar. Dhe ne nuk mund të lejojmë tashmë, sepse kjo është një reminiscencë e situatës së para 90-s, ku aty kishim një regjim i cili ishte regjim absolut, i cili kontrollonte siç jemi dhe tashti, një parti shtet kemi, kishim atëherë, një parti shtet kemi edhe sot, dhe mendoj që është një detyrë qytetare, një detyrë e rinis në radhë parë, e që të kërkojë ndryshim, të kërkojë vendosjen e ekuilibrave të sënuara rënd demokratik të vendit. Dhe instrumenti i vetëm që kemi në dorë, mbasi jemi përpjekur për të përdorur të gjitha mekanizmet e tjera demokratik, debatet në parlament, nisma, të cilat në një farë mënyrë kanë rënë në vesh të shurdhë dhe përkundërzi, kanë marrë qesëndisjen, përqeshjen dhe ofendimet nga ana e qeverisë, atëherë nuk mbetet alternativë tjetër, mbetet vetëm reagim qytetar, protesta qytetare, e cila unë kam bindjen që do të jetë masive në nesër të shtunën. Zoti Panariti, duket se ka, po themi, në gjithë të situatë edhe zhgënim qytetarëve përveç kushteve vështira ekonomike, sociale, gjitha ato që ju listuat, duket se ka një rol, po themi, edhe zhgënjimi si alternativ tek opozita. A mendoni se në këto kohë ja ka arrit qoftë Partia Demokratike nga një anë, edhe Partia Lirisë nga ana tjetër, por edhe faktorët e tjerë politik, që realisht pra këtë pikë vlimi qytetarëve ta kthejnë një farë forme besim në vetvete? U mendoj që jemi në këtë proces. Edhe Partia e Lirisë, e cila tashmë është një parti e re, dosia e mbylli misionin e saj, dhe po të shikoni edhe në strukturat tona të organizimit, kemi të rrëhur dhe shumë element të ri, pa dyshim çdo forcë politike ka një memorie historike, se asgjë nuk lind nga hiçi, pra ka dhe trashëgimi të përvojës dhe të personaliteteve që kanë qenë tek partia e LDS-së, po ajo që është më kryesor kemi prurë të reja. E njëjti fenomen po ndodh edhe tek kampi opozitar. Dhe kjo është një për mua alternativa më e besueshme dhe më shpresdhënëse për shqiptarët, dhe unë mendoj që vendi ka nevojë të mos doshëm për rotacion. Nuk mundet, sepse po qëse e shikojmë objektivisht kjo statu quo, kjo gjendje stacionare, kjo kënet, për kundërzi po e degradon gjithmonë më shumë shoqërinë dhe po rrudh drejt një pike pakthim të gjithë tregusës e zhvillimit ekonomik të shoqërorë të vendit. Prandaj, pa tjetër duhet një ndryshim. Protestat do të jetë elementi apo katalizatori këtij ndryshimi, i cili do të vijë, unë jam i bindur, qoftë në zgjedhjet për pushtetin lokal, qoftë se edhe në zgjedhjet e parakoshme, sepse nuk përjashtohen, por normalisht kur fryma qytetare, kur rezistenca, kur presioni qytetar është këmbgulës, në një farë mënyrë përshpejton dhe katalizon këtë proces, i cili duhet vi patjetër. Profesor, do guxoj të pyes një farë forme. Flitet në vazhdimësi për element të rinj, pra për emra, për personalitete të rinj në partinë e Lirisë. Në gjykimin tuaj, këto emra të rinj, këto personalitete të reja, mbartin dhe sjellin, po themi, ide dhe një qasje këtë tre politike, apo mbën mbartës të ideve dhe qasjeve që gjenë partinë e Lirisë? Jo, gjithse cili sjell veten e tij në parti, partia është një grupim vullnetar, ka një program i cili është hartuar duke marrë mendimet, sugjerimet, kontributet e atyre protagonistëve, personaliteteve që e ndjejnë veten, që i bashkohen kësaj kauze, kauzës Lirisë, dhe partia e Lirisë nuk është quajtur rastësisht partia e Lirisë, sepse ne jetojmë në periudhën e sënimit të rëndë të lirive njerëzore, ekonomike, shoqërore, demografike të vendit, dhe prandaj nuk e kemi sigël trendi këtë, por është një sigël që në një farë mënyrë reflekton rrudhjen, sënimin, shtypjen e lirive njerëzore. Prandaj, të gjithë ata që e kanë ndier veten si pjesë e alternative, janë aty dhe në mënyrë
krejt të pandikuar, japin vizionin, kontributin e tyre në hartimin e programit të kësaj forse politike, e cila pasaj do këthet në një aksion veprimi. Gjithë procesi hartimit programit ka qenë shumë i kujdeshëm. Proces konsultativ që kemi bërë me njerëzit e thjesht, me antarët, deri pasaj sa u formësua dhe u kalua pasaj për miratim në organet e sa po konstituar të Partisë së Lirisë, që ishte këshilli kombëtar, dhe u mendoj që a është një vatër, edhe djena kemi pasur një diskutim një zakonisht dinamik dhe të gjërë, me shumë aktorë për çështë bujqësisë, për rrudhjen e sektorit, për dramën që por përjeton bujqësia dhe fshati, për rënën e tregusit të bujqësisë, për gjysmimin e blegtorisë, rënimin e prodhimit të frutave perimeve, ku po shikojmë që nuk është dëgjuar ndonjëherë që ne të kemi 46% më shumë importe të frutave perime në një vend i cili ka 300 ditë me diell, ku dhe sot temperaturat ishin 23 gradë, dhe normalisht duhet kishim 3 cikle të një pas njëshme prodhimesh perimesh, dhe duhet ishin fuqi eksportuese, ndërkohë jemi importues netë. Kjo do të tregon që vëmendja dhe abuzimi me bujqësin nuk ekziston, pra ekziston një abuzimi i madh me ato pak fonde që jepen, dhe të cilët nuk prodhojnë absolutisht asnjë lloj rezultati pozitiv për atë sektor, njerëzit të dukun unë nisur nga fakti që nuk shikojnë shpresë tek bujqësia, sepse nuk janë konkurues me prodhimet e importit, në cilët pëmbushin marketet tona, supermarketet, prodhimet bujqësore të fermerit po flagën, sepse nuk arrin që të shkojnë në treg. Pikërisht kjo situatë nuk mund të lejohet që të vazhdojë më kështu, sepse po e lejuam, kuptohet, do kemi zbrazin e fshati, fshati tashmë është thuajse i zbrazur, po do zbrazet tërësisht, edhe të këta si përmarës, ata fermerë të ri të cilët provuan dhe rezistuan, do të shikojnë si pa shpres të meren me kultivimin e tokës dhe do të braktisin. Ndërkohë, qeveria po e përshpekton të proces, sepse keni dëgjuar që madje ka lanquar iniciativen e taksës tokës, po nuk e punove tokën, thë, do të marim. Pra, do të taksojmë dhe pra është një gjë e pa dëgjuar, sepse ai nuk është se nuk do të punoj tokën, po e ka të pamundur. Nuk ka mjetet financiare dhe po që se e kultivon prodhimin, nuk ja merë kërkush. Ndërkohë, ti i bën një presion dhe e kërcënon që do të aplikoj taksë në qofë se ti nuk e kultivon. Pra e kanë futur atë në një cikl vicios, pra një cikl dëshpërimi, që në një farë mënyrë do këtë se rezultante zbrazin e fshatit. Pyetja është kujt do të dorëzojmë Shqipërinë, në qofë se do na ikin shqiptarët, kush në planet e kujt jemi? Kjo shpesh bëhet pyetje edhe në rrjetet sociale, edhe në analizat që bëjnë. Unë dëgjova një analizën e një gazetari britanik, i cili tha diçka shumë të rëndë, me thënë drejtë mua më skandalizoi dhe nuk më erdhi mirë, por aty ka elemente të një vërtetës. Ai tha shqiptarët po ikin si pjesë e një programi shpërngulje për ta kthyer vendin në një shesh për përshesh nga ultrat e pasurit. Pra praktikisht nuk është se jemi jashtë vëmendjes dhe planit të dikujt tjetër, i cili fillimisht ka si fazë të parë spastrimin e vendit, largimin e shqiptarëve, duke e instaluar dëshpërimin. Natyrisht, ky vend i jashtëzakonshëm, një nga vendet me klimën dhe me pozicionin më të mirë geostrategjik në botë, sigurisht është në vëmendjen e dikujt tjetër, i cili dëshpërimin e shqiptarëve, braktisjen e pronave të tjerë, do ta kthehet natyrisht, do t'i marrë ai, do t'i blerë në dëshpërim me sipër je i prirur për të shitur. Dhe kështu bën natyrisht dhe ato që quhen. Pra, tashmë nuk bëhet fjalë më për pushtim me armë, bëhet fjalë për pushtim ekonomik, pushtim me zbuarje, me mekanizma të tjerë të kësaj natyre që unë përmenda. Përballë kësaj ka një pyetje të vazhdueshme, sa e mundur është që ti përgjigjesh, po themi, këtij plani nga ana e partive opozitare dhe realisht zoti Panariti, sa fituese, sa konkurruese e shikoni sot koalicionin mes Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë? Nuk ka konkurencë midis partive, partit janë pjesë e një bloku. Jo, e kisha fjallën sa konkurruese në raport me qeverinë Rama, pra për të përgjigjur kësaj. Unë mendoj që koalicioni opozitar, pa dyshim, do të ketë një mbështetje të jashtëzakonshme qytetarë. Qytetarët po e ndjejnë tashmë që situata ka precipituar në kufi të rrezikshmërisë tashmë, jo vetëm të pamundësisht për të jetuar, po të rrezikshmërisë dhe sigurisë për vendin,
dhe do t'i përgjigjen me pjesëmarrje masive në radhë parë në protestën që organizohet, po ajo që është më kryesore që në sfidën më të ardhshme elektorale, më të afërme elektorale në zgjedhjet lokale, ju do shikoni që fronti opozitar do ketë një fitore spektakolare. Dhe aty do të rivendosen edhe njëherë ekuilibrat e cenuara rëndë politik të vendit dhe aty opozita për herë të parë do të ketë një do të fitoj pjesën më të madhe të bashkive dhe do të ketë kontroll pjesën më të madhe të këshillit bashkiak, duke ofruar tashmë një alternativë krejt ndryshe në zhvillimin e vendit, kryesisht në administrimin e pushtetit lokal dhe do vendos pastaj hipotekën për të arritur një fitore në zgjedhjet politike që do t'i kemi mbas 2 vitesh. Zoti Panariti, faleminderit. Faleminderit dhe ju për ftesën.